Nesër pritet dorëheqja e kryeministrit Kovacevski të dielën, pritet që Tala Xhaferi të merë kryesimin e qeverisë. Ju do e mbështesni kandidatin për kryeministër? Po, unë jam pjesë, si subjekt politik, jemi pjesë e shumicës qeveritare. Kam filluar punën si deputet duke qenë oponent i kryetarit të aktual të kuvendit, por me kalimin e kohës edhe kam kuptuar që me gjithat ka qenë mjafti sukseshëm në menaxhimin e kuvendit zotit Talat Xhaferi në këtë rast dhe pa dyshim që besoj thellë që do ishte i sukseshëm edhe si kryeministër, pavarësisht që është qeveri teknike, është një afat shkurtër, por me gjithat po krijohet një bindje apo një bindje e gjerë të qytetarë se me gjithat shqiptarët kanë kapacitet, menaxhojnë jo vetëm ministrit, jo vetëm zëvendësministrat, jo vetëm drejtor, jo vetëm kryetar kuvendi, por edhe kryeministër dhe pse jo nesër edhe kryetar shteti. Jemi shtet formuas, urojmë që kjo çështje të kryhet me një ndershmëri më të madhe dhe padyshim që do e përkrajmë për faktin që bëhet hera e parë, ndodh hera e parë që shqiptarët janë pjesë e udhëheqësisë më të ngushtë qeverisë Maqedonisë së Veriut, në këtë rast është Talat Xhaferi ai që do e prije dhe do e mbështesim padyshim.